para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Debatet mes Merit dhe Roza Latit janë intensive, pasi ato debatojnë çdo moment me njëra tjetrën. Së fundmi, në një bisedë me Eglën, Meri sheu tregon se është kapur sërish me Rozën. Këtë herë, sepse i tha që mjekra e saj duket silikon. Si pasaj, Roza i është kthyer duke i thënë se do e shkulte flokët dhe extensionat. I thash, ja kjo mjekra duket si silikon. Kaq, dhe ika, dhe më tha mua, moj kë quan ti? I thash, moj jene të reziti? I thash, je mirë ti moj? Po unë ti shkull flokët, të shkull extensionat, e ditje se qëfar bëjun? Kush është ajo? Të gjithë kemi lënë shtëpi tona, njerëzit tanë, për e të na ullë një copë zhgaravin. Ka folur Meri për Roza Latin. Nuk dije se si do vazhdoj qëndrimi tyre në shtëpi, për duket haptas që mes tyre ka shumë minate.